Fikën kamerat e pikës kufitare për të kaluar kontraband 5400 kokra vez. Rrezikojnë burgun dy doganier të pikës kufitare të Goricës në Korç. Hetimet për këtë rast kanë nisur shkurtin e këtij viti, ndërsa prokuroria ka përfunduar hetimet dhe ka dërguar kërkesën për gjykim nën akuzën e shpërdorimit të detyrës për Marigelt Dodollin dhe Riger Smulla. Sipas hetimeve ka rezultuar se Dodolli dhe Mulla ka qenë në shërbim gjatë ditëve që kanë kaluar tregtarët Lupce Jono dhe Petre Mitre. Por ata nuk i kanë regjistruar kalimet e tyre në liber, po ashtu janë fikur kamerat e sigurisë. Në këtë pikë kufitare, sipas hetimeve, sistemi Teams nuk punon dhe kalimet shënohen në regjistër, por pa çka kësaj dhe informacioneve që doganierët kishin për tregtarët në fjalë, si të përfshirë në kontraband, përsëri ata i kanë toleruar. Për këta dy shtetas është ngritur akuza e kontrabandës së mallrave të licencuar, ndërsa pritet që shumë shpejt kjo dosje të gjykohet në Korçë.